sot duhet ishte në burg për korrupsion, mashtrim, konflikt interesi dhe ndërtim të palishëm. Me pasoja në humbje jetë njerëzish, por vijon të marrë tendera të dyshim nga drejtorët dhe kryebashkiakët e Edi Ramës, sikur të mos kishte ndodhur asgjë. Bëhet fjalë për ish-deputetin e Partisë Socialiste Pilo Keri në zonën e Kuçovës, tashmë një ndërtues i skeduar për skandale me pasoja të rënda dhe i lidhur me Ilir Metën. Për të fituar sa më shumë para, Pilo Keri kishte abuzuar dhe mashtruar me cilësinë e ndërtimit të një pallati 10 kate në Durrës, përfunduar së ndërtuari prej tij në vitin 2010, 9 vite më vonë, pas tërmetit të 26 nëntori 2019, pallati i ndërtuar nga Pilo Keri përmes kompanisë së tij PNVis, u shkërmoi si brenda, ashtu edhe jashtë, si të ishte ndërtuar prej rëre. Për fatin e mirë, pallati nuk u shem fare, pasi tragjedia do të ishte e përmasave më të mëdha se sa ajo e Thumanës. Megjithatë, Pilo Keri i shpëtoi dosjes penale të prokurorisë për ndëshkimin e përgjegjësve pas tërmetit të 26 nëntori 2019 për mashtrim me cilësinë dhe standardet e ndërtimit. Dosja nisi të shfryhej gradualisht bashkë me retorikën e Edi Ramës, ndërsa të gjithë peshqit e mëdhenj të mafisë së ndërtimit i shpëtuan dëshkimit ligjor. Nëse me mashtrimin e pallatit në Durrës nuk kishte humbje jete, por vetëm kosto financiare, me aferat me tenderat e rrugëve, Pilo Keri është bërë shkak për aksidente fatale me vdekjen e dy fëmijëve. Në maj të vitit 2016, dy fëmijë të moshave 3 dhe 5 vjeç humbën jetën kur makina ku ishin pasagjer u përplas me trafik ndarsen, e cila ishte ndërprerë në vendhyrje në një karburanti në rrugën Kavaj Rogozhin. Karburanti për cilin ishte ndërprerë trafik ndarsja në kundërshtim me ligjin, ishte pikërisht i Pilo Kerit. Trafik ndarsja ishte hequr, u than atko pas ndikimit të djalit të Pilos, Krislen Kerit, i cili ishte edhe shefi kabinetit të Edmond Hagjenastos. Në një kohë kur të birin Krislen Kerin e kishte drejtor kabinetin në Ministrinë e Transporteve, kur kjo ministri komandoi nga Ilir Meta përmes Edmond Hagjenastos, Pilo Keri merrte tendera për rrugët në konflikt flagrant interesi. Skandali ishte i shumë fisht, pasi Keri jo vetëm ishte pronari i karburantit, por ai kishte përfituar edhe një tender 300 milion lek, pikërisht për mirëmbajtjen e aksit rrugor Plepa Rogozhin, ku përfshihej ndërhyrja e palishme në rrugë për interesat të biznesit të tij, me pasoja fatale. Edhe këtë herë, në vend që Pilo Keri dhe Krislen Keri të mbylleshin në burg për korrupsion, me pasoj vrasjen e dy fëmijëve, dyshe zbabe bir, u buzëqeshi fati nga Edi Rama. Ky fundit e bëri të birin e Pilos, Krislen Kerin, drejtor të përgjithshëm të aviacionit civil. Nga ana tjetër, Pilo Keri vijoi të merrte tendera me vlerë miliona euro nga drejtorët, ministrat dhe kryebashkiakët e Edi Ramës, tenderin e fundit korruptiv dhe me paracaktim e ka marrë nga bashkia e Kuçovës me vlerë 140 milion lek. Në vijim detaje nga aktiviteti i zi i Pilo Kerit, Pilo Keri dhe aktiviteti i tij mafioz mbetet një sfidë për SPAK. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.